Lidh Shkodrën me zonën e thellë malore të Dukaj Gjinit, por rruga është shembur prej më shumë se 2 muajsh në një segment prej 20 metrash, në vendin e quajtur Ura e Shtrenjtë. Segmenti nga fshati Postrip deri në Prekal po rrezikon çdo ditë jetën udhëtarëve dhe veçanërisht turistëve të shumtë që frekuentojnë zonën dhe që nuk e njohin rrugën. Shembja erdhi pas rreshjeve të shiut dhe masa e vetme që mori pushteti lokal dhe autoriteti rrugor ishte devijimi me pak metra dhe mbushja me zhavor dhe gur. Rruga sot është burim aksidentesh, sidomos në orët e mbrëmjes kur pamja është e kufizuar, siç tregon dhe ky shofer furgoni që udhëton për ditë. Ti ashtë e shietit, bjene edhe në humnerve, shkanë për unit avaje, kanë lanë një shtu. E ta është bile si vinë njerëz e turiste, vinë mullo, kështu si ka vazhdu pak edhe plajë, atër me apo kushtu. Zona ka mjaft qarkullim, sidomos në periudhën e verës, kur shtohen lëvizjet si nga vendasit ashtu dhe nga turistët e huaj. Lugina e Kirit ndër më të preferuaret për pushime, fton vizitor të shumë nga Ura e Mesit dhe deri në Dukagjin, por rruga në këtë gjendje është burim rreziku i vazhdueshëm, sidomos për ata që udhtojnë për herë të parë. Mirëmbajtja e segmentit i takon drejtorisë së autoritetit të rrugëve për veriun me qendër në Shkodër. Ora News u interesua pranë këtij institucioni dhe jashtë kamerës thuhet vetëm se do të ndërhyhet shumë shpejt. Pas kësaj përgjigje, mbetet vetëm shpresa që ndërhyrja të vi përpara se pasojat jenë fatale.